është njëri nga konkurentët më të pëlqyer dhe më të përfolur të përputhen. Bëhet fjalë për Adheun, i cili prej mujesh ndodhet brenda spektaklit. Dhe ai është ndërmeshku që ka joshur më së shumti femra dhe ka realizuar më së shumti takime. Subscribe channelin Shqibes që të informoni të parët me lajme nga showbizi. Pëlqyeshmëria e tij është rritur edhe në publik dhe kanë qenë fansat e tij të shumë që në rrjetet sociale kanë zbuluar një fotografi nga fëmijëria e tij. Në foto shihet një Adhej i vogël, shumë simpatik dhe me stil, dhe duket se paska lindur për të marrë vëmendje me paraqitjet e tij. Adheu është rasti i vetëm që është larguar nga përputhen për të kthyer disa javë më pas me kërkesën e Antonellës dhe aprovimin edhe të konkurentëve të tjerë në përputhen.